Credins Bank i shton qytetit të Vlorës një tjetër hapësirë të gjelbër. 45 llojit kumbull mbollon aksin rrugor Alidemit, të cilat janë dekorative, me kombinime ngjyrash si dhe rezistente ndaj kushteve klimaterike. Ky projekt i iniciuar nga Credins Bank, u realizuar në bashkëpunim me Bashkinë e Qytetit të Vlorës, i cili erdhi si një investim dhe përpjekje për të sensibilizuar qytetarët dhe çdo biznes që të kontribuojë për një qytet më të gjelbër dhe më të pastër. Ne kemi vendosur 40 lloj kumbulla, të gjithë këtu ka qenë sponsorizimi i bankës Credins, të cilët e përqafuan me njëri dëm. Bëhet shumë qefi që kur vjen puna për projekte të kësaj natyre, këta janë gjithmonë pararoj apo avantgard, mund të themi ndryshe, për të qenë pjesë e këtyre projekteve, sepse e kanë vetë pjesë projekteve të tyre si bankë në fakt. Ku ka më mirë kur i bashkohen pastaj edhe iniciativës tonë për ta shtuar sa më shumë gjeografinë e qytetit tonë me pemë, me lule, të kemi sa më shumë ambient pastër. Drejtori i Credins Bank Dega Vlorë, Begoleska, e tha se ky është një ndër shumë projekte që Credins Bank ndërmerr në kuadër të politikave të përgjegjësisë korporative të bankës, të bazuara në 17 objektivat e zhvillimit të qëndrueshëm. Që nga krijimi i Credins Bank, banka është impenjua në shumë aktivitete për të jarë në ditë komunitetit, që nga shëndetësia, arsimi, familjet në nevoj, ndërkohë dhe kjo eventi që përbëjmë sot për sponsorizimin e këtyre pemve, për të sensibilizuar dhe komunitetin, që jo vetëm biznes e aktivitet, po dhe individet dhe çantë, të kontribuojmë në mbështetje të ambientit dhe të zhvillimit të qytetit tonë. Ndër të tjera, iniciativat e Credins Bank do të vazhdojnë të jenë produktive si për komunitetin, ashtu edhe në aspektin e përkujdesjes së klientëve, duke ju ofruar gjithmonë shërbime dhe produkte atraktive dhe inovatore si për segmentin individ, ashtu edhe për atë biznes. Credins Bank operon suksesshëm për 20 vitesh në treg dhe është një nga institucionet që prej vitesh ka ndërtuar një vizion të qartë për të arritur sukses dhe për të lënë gjurmën e saj në zhvillimin e shoqërisë shqiptare. Me një shtrirje gjeografike të aktiviteteve të saj në të gjithë Shqipërinë, Credins Bank është një model suksesi në fushatat që ka ndërmarrë, duke prekur një spektrum të gjerë social, si arsimin cilësor, shëndetësinë e mirëqenien, mbrojtjen mjedisore, reduktimin e varfërisë, zhvillimin e inovacionit e teknologjisë, barazinë gjinore dhe punësimin.